والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه ومن والاه فلندرم الله جل شانه باشا بندريم التي تشوفشن بمحمد صلى الله عليه وسلم فاميليا شوكت dhe të gjithë ata që ndjekin në rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Mësuesi shikon shkrimin e nxënësit të tij, e vlerëson, i jep një këshill të dobishme dhe kjo gjë ndikon shumë te ky nxënës dhe jeta e tij fillon të ndryshojë. Mos u habisni, sepse gjithë secilit nga ne i ka ndodhur që dikush t'ia ketë thënë një fjalë që e ka udhëzuar. T'ja ke dhënë një këshill për të cilës ka përfituar. Kjo sepse fjala e mirë, kur zë vend në zemër dhe në shpirt, në këtë botë dhe në botën tjetër. Ndodhia për cilën do të flasim sot, ka të bëjë pikërisht me një imam, i cili quhej Imam el-Barzali, dhe me një nxënës i cili ishte i dhënë shumë pas shkrimit të historisë. E shkruan të atë në fletoret e veta. Dhe një dit, i bie në dorë këti imami një flet me shkrimin e këti nxënësi. E shikon fletën, i pëlqen shkrimi dhe i drejtohet nxënësit të ti me këto fjalë. Birin, me të vërtet shkrimi yt ngjason shumë me shkrimin e dietarëve të hadith. Nxënësi pas këtyre fjalëve thotë që prej atij momenti Zoti Gjithëdijshëm e bëri të dashur në zemrën time dijen e hadithit dhe filloi të kërkonte rreth dijes së hadithit, rreth transmetuese të shkruante në lëmin e hadithit për biografit e burrave transmetuese, cili është i dobët, cili është i besueshëm, cili gënjen e kështu me radhë, derisa u bën nga dietarët më të mëdhenj, jo vetëm të asaj kohë, por edhe sot umeti musliman e përmend dhe dëshmon për dijen e tij të gjerë dhe të madhe. Njëri nga nxënësit e tij që quhej Ebu Abdillah thotë se i takon shehut ton Febasarun La në dhira lehu, a i ka një diapazon të pashembullt në dijet e fes. Hua kenzu, jul gjeru i lehi fil umurin muqdile, a i është thesar, tek i cili kthehen njerëzit atëherë kur kanë qeshtje të vështira. Hua imamun fil gjahi o të adim, a i është imam sa i takon njohin së burave, se cili është i besueshëm dhe cili nuk është i besueshëm në transmitimin e haditheve. Hua dhehebu lë asri, lafdhan wa ma'nen, ai është i arti i kohës, qoftë në fjalën që thuhet dhe qoftë në kuptimin e mirë të fjalës. Më pas, nxënësi thotë, Lëu gjumi ati umme të fi saidin wahi, nëse djetarët të hadithit do të mblideshin në një fush, le nadara i lejhim, thumë me akhe dhe ju hadithu anë akbarihim. A i do t'i shikon të ata dhe do t'i fillon të shkruan të për biografit e tyre. A e dhimi se kush është nxënës? A i është Ebu Abdillah, Shemsuddin e Dhehebi, i arti, qoft në emër dhe qoft në kuptimin e plot të fjalës. Dietari i madh i asaj kohe, i cili i ka lënë umetit thesare të shmuara të dijes, i cili e kërkoi dijen me përkushtim të madh, shkroi në fushën dhe në lëmin e hadithit dhe u bë nga dietarët më të dalluar. Sot umeti musliman i gëzon librat e ti, përfiton për dijes e ti, e sa shumë libra në kalën, sa shumë thesare ja ka mundësuar këti umeti që të përfitojnë për tyre. Tarikhul Islam
historia e islamit, sjell e alamin nubela, ndodhit e njerëzve fisnik dhe të ndershëm, që janë me vëllime të shumta, nëse librat e ti do të mblidheshin në një vend, nuk do të kishte mundësi t'i mbarte dikush që është i fort në fizikun e ti. Një fjalë të cilën e dëgjoj prej mësuesit të ti, Imam Barzanit, u bë sebeb që jeta e ti të ndryshonte dhe të merte një rrjedhë tjetër, një jetë ku do të raditej prej dietarëve më të mëdhej të hadithit. Prandaj asnjëherë mos e lër një këshill që do t'ja drejtosh dikujt, një urtësi, një udhëzim, sepse ndoshta nëpërmjet saj Allahu xhaleshanu sjell dobi të mëdha. E lusim Allahun xhaleshanu që të na jap dijet e dobishme, vepra të pranuara dhe rizq halal, wa akhiru da'wana, en alhamdulillahi rabbil alamin.